Mençuria e lekë dugagjinit. Lekë dugagjini u nis për të shkuar në një kuvend burrash. Rrugës takoi një fshatar, i cili i tregoi se turqit kishin zënë në prit për ta vrarë. Leka me njëherë u ndal dhe ktheu rrugën. Përse ktheve rrugën, ja ktheu fshatari. Më mirë të thonë, dredhoi Leka, sesa vdiq Leka, ja priti Lekë dugagjini.